Shiko, shiko sa i bukur është Berati. Sa krenare e madhështore ngrihen në mes të qytetit Kalaja. Ke dëgjuar ti për historinë e Kalasë për legjendën e Beratit? Jo, si është? Mua gjyshi më ka treguar se shumë kohë më parë Kalaja ka qenë një vajzë e bukur dhe dy malet, Tomori dhe Shpiragu kanë qenë dy vëllezër. Të dy e doni shumë Kalan, da fillua të grindeshin e të zieshin për të. Luftuan aj shumë me njëri tjetrin, sa që Shpiragu e qëlloj Tomorin me topa dhe bëri gropa. Kurse Tomori e qëlloj Shpiragu me shpata dhe bëri via. Ata u zhdarua në male dhe asnjëri nuk u martua me Kalan e bukur. Kalaja qau aj shumë sa me lotët e saj u krijua lumi osum. Ajo u zhdarua një kalat e bukur për balltyre. Sa e bukur kjo histori, mua gjyshi për më ka treguar për luftrat e shumëta që ka bërë Skënderbeu në muret e kësaj kalaje. Vendi ynë është shumë i bukur dhe ka një histori të mrekullueshme. Ne jemi krenaqë, jemi shqiptar dhe bitër kastrior. Adheu i mi dashur. Kjo lule e bukur është dëmtuar për shkak të një pakujdesie. Çfarë po bëni kështu? Kjo lule e bukur u dëmtua sepse ju nuk u tregua të kujdesem. Çfarë të bëjmë ne po luani padasi bën? Duhet të luani me kujdes, nuk duhet të dëmtoni bimat. Kjo lule e vogël është, nuk prishet punën. Në këtë botë të madhe secili nga ne është shumë i vogël. Edhe unë, edhe ti, por roli është shumë i madh. Çfarë roli mund të ketë një bime? Bimat janë më shumë të rëndësishme, ato na dhurojnë oksigjen. Pa to jeta do të ishte pamundur. Përveç kësaj, bime shërbejnë për të ushqyer e strehuar kafshë ndryshme. Ja për shembull nga kjo lule e vogël, djetët do të marrin nektarin për të prodhuar mjaltin. Çdo lule, sado e vogël të jetë, është pjesë e rëndësishme për natyrën. Natyra është e mrekullueshme, ne duhet të kujdesemi për të. Kujdesi ynë duhet të filloj që nga kujdesi për këtë bimë të vogël. Shikoni, një folen dhe landyshije. Sa e bukur, dhe landyshit e pasën dëtuar folenën edhe në murin e shkollës sonë. Ne kujdesemi mos tua prishi foletën që ato ndërtojnë me shumë mundim, gjithdo pra verë ato kthehe në folet e tyre. I landovejqit në folen e tyre dhe i kim dedhën ushim për ta. Kujdesim për të veçlit, ashtu si kujdesim familjarët tanë për ne. Është e vërtetë të rriturit kujdese me shumë dashuri për ne. Në shtëpit ime, punë t'ja të ndara. Babi si ushqim. Në babi si ushqim. Dhe losë me mua mbremje. Mami kujdeset për mua, më lanë, më ndëron, më ndimon me detyrat. Dërsa gjyshi e gatuan ushqime të shëndechme. Sa të shishme janë? Gjyshi më shoqero për në shkoll dhe pas dite dalje për shëtitje nga parku. Familja e shumë e rëndësishme. Ne kemi shumë nevojë për kujdesin dashurinë e tyre. Ne i duam shumë. Familja ime shtrejtë. Thank you.
Më thuaj se e ja ulëm në vendin tim. Jo, nuk ka problem me Bea. Ti do të ulesh në vendin tënd, sepse gjatë rrugës mund të ndodhin një papritur dhe mund të dëmtoheni. Mësuese, ti e kujdesu shumë për ne i gjatë ditës, je lodhur shumë. Tani është koha që ne të kujdesemi për ty, e jam mësuese ulur në vendin tim. Mësuese, nëse ti nuk ulesh, asnjë nga ne nuk do të ulet. Faleminderit, vogëlush. Jeni fëmijë të mrekullueshëm. Jam shumë krenare për ju.